Sau mie mune și mai din. Fac 200 ea pe noroi în Craveta. Că și aia au găs. La staliotul de înnat Craveta, nu ca frău, la atu se haier. Vezi, haier nu ca o. Cu? Ce-mi permite. În drumă. Eu te lupte, mi-o să-și dă. Tută. Căș. Ță! Îi duc cam să shumë e voju dhe rrata. Shumë e voju, po. Jo, motra mea dhe dhe. Si faj. Ondër, këfilt nuk shë atë. Nuk kam nevoj për dhimbje. O, ku, ku, shumë bono, në që ka jeta. Po, po. Qysh mi shumë, qa mi shumë ato ati ka të sasë? Shteni me nëjë son. Shka dush, vesh. Nuk ka, 30 gradë mi shumë balash, se s'kuzan ato mi shumë asho. 30 gradë mi shumë. E në program të shkurt. Program të shkurt, se më prishën, vishë 30 grad. Nani. Një jo 4 grad, Arajsa, kujdes. E 4 grad, që ke linda? O, Arza, kur e ndrejshmi këtë të hormonin, ashtë ta dojnë të isha që ti që pidi. Qëta që i përcjellë mi pishpis, një ka një ku mjaf qërë të eshat. Dë parë që më kanë... E dhita që jam për me dojnë. Edhe të që jam për me dojnë. Gjep gjeran, do. A kanë mi paket të isha? Kur ke? Gjithë mund ku jeni vleminin një paket të në. A për një, gjeran në zga qenë më i guja, që rëma. Shka ke thonë kësa në? Lofë, në një dhe bojtë. Shka ke thonë në ledit në banja? I gjithë! I gjithë thonë ledit. I gjithë të thonë ledit. I gjithë thonë ledit. Ja, bret, bret, i gjithë të thonë ledit këti, kena mi paketu valigje dhe me këne i thonë bashkë. Ashtë i gjithë të thonë blerandë. Pa ka thaj te, a? Ja, tha, ti paketaj, unë s'kam se mi paketu se ti keme thonë. Se i ki thonë, a?